Vjetra ekspert hedhin hije të forta dyshimi mbi mundësinë që përgjimi i Shteteve të Bashkuara ndaj qytetarëve dhe zyrtarëve gjerman mund të jetë lejuar nga vetë ligjet gjermane. Pas luftës së dytë botërore, Republika e Re Federale Gjermane nënshkroi marrëveshjen e sovranitetit me fuqitë perëndimore fituese SHBA-n, Britaninë e Madhe dhe Francën. Sipas ekspertëve, përfshir këtu edhe historian, pjesë e marrëveshjes mund të ketë qenë dhe miratimi për operacionet e gjëra të shërbimeve të fsheta në territorin gjerman. Operacionet kishin të bënin me kontrollin e rrjetit të postave dhe të telefonave të Gjermanisë Perëndimore. Këto marrëveshje janë të vlefshme deri sot dhe të detyrueshme për çdo qeveri gjermane, thotë Josef Fossepot, historian i Freiburgut i cili zbuloi marrëveshjen. Në një intervistë për Deutsche Welle ai deklaron se edhe një përgjim i celularit të kancelares gjermane Angela Merkel është i ligjshëm, pasi mbështetet me një marrëveshje juridike. Aso kohe në marrëveshjen e Gjermanisë, kancelari Konrad Adenauer u ka rezervuar aleatëve një të drejtë në bazë të së cilës nuk mund të kishte më kthim pas në paprekshmërinë e sekretit të postës dhe të telekomunikacionit, siç shkruhej në kushtetutë. Megjithatë, marrëveshja mbetet sot e kësaj dite diskutueshme, kjo për faktin se kjo është një marrëveshje e përgjithshme dhe është nënshkruar në një periudhë kur Gjermania pranoi çdo gabim nga lufta e dytë botërore, duke nënshkruar kështu çdo kërkesë nga vendet e perëndimit. Megjithatë, për të shmangur në të ardhmen përpjekje për të spionuar aleatët, shtetet europiane po punojnë për hartimin e një të quajtur marrëveshje no spy. Në të, palët e prekura shprehin zotimin që të mos e spionojnë njëra tjetrën. Marrëveshje të tilla duan të lidhin Gjermania dhe Franca me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo e fundit e prekur nga aksionet e përgjimit të SHBA-s.